të dashur miq, mirëseveni në kanalin tim në YouTube në kuzhinë me zonën Valpuna. Sot kam vendosur të përgatis një recetë tradicionale, pet misri me qip të njuma. Një recetë me plot shije që e kemi gatuar gjithmonë. Në kështinën e pranverës, kur shepa e njum është në stinën e vet, do ta vendosim ta gatuajmë sa më shpesh këtë recetë. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam marrë 500 g mill misri, pra mill të bardh, 1 kg qep të njum që e ka marrë kokën edhe me bishta, sepse kanë shumë shije, japin shumë shije kësaj recete, bishta të qepës, 3 kukra vez, 1 tuf kopër, edhe kopra je freski kësaj recete, 200 ml kos të bërë vetë, krim, piper të zi, edhe vaj. Dhe gjithmonë një pluhur pjekje, kemi thënë për ta bërë pjekën e misit më të butë prapë. Dhe mos më dal laç e frym pak. Në fillim tham të vazhdojmë me grirën e qepës. Grirën e qepës nuk do ta grim as shumë të madhe, as shumë të vogël prapë. Ja kështu, e ndon një herë për gjysmë. Dhe më mrapa kthehem edhe i bëjmë në këtë dimension. Nga 1,5 cm, ose se do në një këtë masë që më shikoni mua. Pra kemi vendosur të tiganin të stufa, do hedhim 5 lukë vaj. Kemi hedhur qepën, tani do hedhim edhe krip. Jo ta më një lukë, do ta lëmë mango, sepse do ta llogërisim komplet për sasinë e brekut, pjesën e kryps këtu dhe pjesën e kryps që do ta hedhim tek milli i misit kur ta bëjmë brumin bashkë me qepën. Dhe tani do t'i lëmë të skuqen avash-avash dhe do vazhdojmë të grim pjesën tjetër të qepës. Pra, se tani kemi grim vetëm gjysmën. Në mënyrë që këto të vazhdojnë të skuqen dhe ne të grim pjesën tjetër që ta bëjmë recetën më shpejt. Duke gjerë pjesën tjetër dhe duke skuqur tjera që kemi vendosur në zjarr. Dhe shkojmë duke shtuar avash avash. E trazojmë, se kemi thënë gjithmonë kripa. I kemon që të ingrën më shpejt. Ja, pasi që shikoni, kanë shuar lëngë dhe tani do t'i trazojmë mirë dhe du t'ja vendosim kapaku në mënyrë që të zihen me lëngun e vetë dhe të zbuten mirë, pra. Du të lëmë të zihen për disa minuta dhe sa t'i shumë që janë bërë fix. Tani t'a shikojnë, ja, janë zihen fix, pra nuk kanë nevoj të zihen më fare. Shumë me lëmë të që e kanë shuar lëngun, është që i për njumë, ishte shumë e fresë dhe fatë. Tani do të heqim nga zjarë dhe do të bëjmë gati brumi. Pa tani do hedhim pluhurin për pjekje tek mille. Tani do hedhim edhe kripën. Thame kemi edhe një lukë i jo të mbushur pratje, do të gojtim edhe kaq mas për sasin e millet. Pra ja, një gjysmë lukë. Do thyjmë vezet dhe do të hedhim tek kosi. Do hedhim edhe vezën tjetër. Dhe do të trazojmë. Nuk ka shumë nevoj, sepse do të trazojmë edhe tek mille, thjesht do të përzim bashkë. Dhe do të hedhim tek mille. Vazhdoni të trazoni. Ja, si ka vepru dhe maja jabukës dhe ka fryrë pak këto. Dhe tani do të bëjmë hedhjen e sasisë së vaj. Pra do të hedhë 100 ml vaj, sepse kjo nuk ka ndyrë, kemi hedhur vetëm 4 lukë tek qepa, ose do të hedhë 10 lukë. Ta përzinë për sëri.
ja pras, që është bërë një mos. Duket si e trash, por të ta hedhim tek qepët që i kemi skuq. Dhe nuk ka nevoj fare të hedhni më as uj, as i gjë, sepse do të njumet me qepën e skuqur, që i kemi lënë pak me lëngë. Dhe në qovë se doni që ta bëni me dy petë, si që kemi bërë dikur, do të ndani gjysmën e brumit, ta hedhni poshtet e psia, ta hedhni mbushen me qep, dhe si për të ndani pjesën tjetër të brumit. Por, është 100.000 herë, më shishëm në qovë se bashkuat me qepën e njëmë. Pra, mili me qepën. Pra, si që shikoni, kemi bërë qepën gati, kemi bërë dhe brumit, tani do të bëjmë gati kopërën. Se kemi thënë gjithmonë, kopra jep freski gatimit. Pra ndaj nuk ka nevoj erzat që të skuqen fare. Dhe të lëmë gjithmon të gjalla edhe majdanozin edhe koprën. Sepse këshu ju ndihet më mirë aroma. Që çdo gatimi, erzat do të mundohem që të shkojmë duke jashtuar, pra, në mënyrë që t'i apin shi më shumë, dhe kemi thënë gjithmonë që kanë dy funksione e eza, edhe janë të shëndechme, një kosisht t'i ashtu në dhe shi nga timet. Pas i kemi gjyre në këtë tonë, dhe t'a hedhëm të qipa, dhe të të razëm. Ka nevoj edhe kopra pra që ta mojnë. Nuk e kemi besë qarë arome e njëri vjen. Kemi bashkuar qepën me brumen. Dhe do t'i trazdojmë deri sa të lidhen mirë njëra me tjetërën. Dhe bët një mos e plot pra ja. E kemi gati për ta hedhur dhe këtava. Kemi zhjodhër të psin që të ta vendosim petën, kemi hedhur pak vaj dhe lëmë mirë në gjithë sipërfaqen pra. Edhe në anësore, në mënyrë që mos në ngjesin tek të psinja. Dhe pasi kemi lëmë mirë në gjithë sipërfaqen, tani bëjmë hedhjen e masës. Shikoni sa lehtë është. Pra nuk e merrni mundimin që ta ndani njëherë një pjesë, njëherë një pjesë tjetër dhe në mes ta vendosni mushën. Por e bëni kështu. Dhe tani keni shumë të lehtë ta hapni tek tava. E bëni kështu se hapet shumë lehtë, pra. Tani kemi gati për furrë në temperaturën 200 gradë për 35-40 minuta, por dhe do ta shikojmë deri sa ta marrë ngjyrën që ne duam, sepse mbaret nga furrat. Ta shikojmë petën me qepë të njoma, jasë është pjekë, shumë mirë, edhe ka marrë një ngjyrë si të verë, pra, ja ka dhënë edhe viza me kusin, ja ka dhënë një ngjyrë të mirë, pjekë është fikst, tani do t'a lëmë të ftohet dhe do t'a servim jo shumë të ngrohtë pra. Pasi e kena përgatit me plot dashuri petën e misrit me qepë të njoma, e kemi lënë në shtorë, tani kemi gati për servirje. Do të mundohemi mos t'ja pishim formën pra. Kjo ishte dhe peta e misrit me qepë të njoma. Për nga mënyra përgatitjes dhe për nga shia, do të mbeteni pa fjalë. Dhe në qoftë se ju ka pëlqyer mënyra sa shpejt e përgatita unë këtë petë, mos harroni si gjithmonë të bëni subscribe dhe like të kanalin dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Miropafshim dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës. Kalofshi një ditë të bukur.